Kujen youtuber a kujen i gamera, jen a kujen me gëto, a përshin edhe vetë qëfar moci kena, qëfar projekti ri, qëreni gafi, e ndritjo, që kjo me amën gigabajt edhe kanjo, që ti qeni. Une potjum bo. E qka e ti shtu shrot, por zote. O, ja nisa me tuturu. Eci, ku ma veshin, që s'kom kruet. Bo, se ta gjesh të ha. Qyri, e meci, po juturoj meci. Bo, qaka, jetë shku dalë, post dalë. Kjo është projekti ri që kom ju përqytone. Ate, apo im kjerve që ti ju tregojmë këtynve. Që lopë, që ti ma veç, ku nalë më rëktu? Që ketë lopën, në si. U bo në Michael, une, që re lopë, u bo e dhe, o, mo, kush në myti, mëne? Që du ma bo? Valla, zdo është më pa ire. Michael du mu bo, du mu bo Michael. U bo në delfin. Jo, mëre, ku jeni që ti vinë në sekonde, ju? Që shmu nalë, në s'po di. Vet po vi e. Që shtu që do të me uhtu në kohë. Erra e. Falë me që t'pita. Ani, s'ka dërë basë. A ti që avojmë tash? Tash përmarim një kjerë. Dhe... Cënë kjerë për të një përmarë, ju? Uj, mu nalë, une. S'po mund është mu nalë? Ja. Që të rapurë, kur lo dhe shbjen. Supercars, përmarim gratin. Që, ku? A, këtë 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 k Qërëni, veç që po më përqen që tu se s'ko... S'ko... Shko ti te gafi, shko. Te gafi? Gafi, hajde këtu gafi. Me qka je? Shko ti. Ku o gafi? Kjo është veç një fillim. Youtubera, gamera, qa kom i naprit neve edhe juve me projekte treja. A, qëre gafi, o. Ka dole me qëto kjere që mi bën spawn e. Shumë ekstrem o ka vinë do sanë e reja. Shumë sanë e reja, që të një shkena të bërë. Boni, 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 subscribe. Qar kjeri më doni. Më doni, atë e zgjerni. Shok, kjo ke veç një informat e vogël. Më saroni me bo, share, sa ma shumë. Mas pare, shok share me bo. Sa ma shumë shere, na ma shumë edhe bojmë qytet shere. Kejtë po Santos do në me rutullu. Sa ma shumë shere, e ndriti po e të qenë. Po e të mocë. Qërën e veqë të shpicije. Që po vi, me që po vi. O... U... O da në pasi. Prit për frujtjene. Kjo... Shuk. Youtubera, mos harani me bo shere. Edhe priteni që to ditë ka një video të gafit, të kanit, të endritit, të une, me që si sante... Gjithka. Gjithka, dona me bombardu YouTube-en me moca online. Që që tashë në të ndalë endritin policia, nalë o endrit, jena live që to, policia janë online, e ndalën endritin, endrit, se i grove shpejt, dojnë me të vra, mos i grove, deljasht. Name, please, name, please. Kështë që po tëtë, rëpë name, please. Marko. Shkruje aty. Endrit. Tekst. Shkruje Endrit Maps. Shkruje Endrit. Endrit Maps. Kanë me dro, edhe këta policin online. Ade të këshim që pëm bujnë? Por rrenë, se ty përshu në gigabajt kanë me dro. Jo ma. Rrasa një e mundi, zdo me thomë se e ndesë aty. Now what, shkruje. Gigabajt. A e njerës të aqysh? No, njerës jëmë të online, qërë e fejës trupër. A mune me më falj? What have I done? Qërë po qërë të mire e mune, mire. Ta shka në shtirë burg. Dil të brazin. Dil. Po nuk e shojnë. Dil mre. Ju të gjujtë falo. Se për që falj. A o falj dara po me qëtire. O. Tu kapën basë e. Iko, le. Erdhen bas me tjek. Po të gjuën. Këtë
Këta janë krejt online. Këta janë shantë me nëzorë. Online e dritë që ka bërë. Online e. Po s'kanë shantë me nëzorë. Qa ka doke, veç më sëmëthuj mu se e ka dorë mu. Qo? Veç më sëmëthuj mu që e ka dorë me mnallë. Të ndrej kjerën. Dalë të ndrej karakterin e kjerën. Ku? Sa po e kini po live e ndritin që e ka ndoll? Policia. Iki tu si, iki. Qa minja e ta? Që erdhe, erdhe. Erdhe këta me gjip. Shumë kjo vesh një pi projekteve. Shije, youtubera. Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasë sa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shije.